Grabit e gjatë natë zyra postare nëmër 4 në lagjën 18 të dursit, e cila ndodhët në zonën e njohër si dyqani dyrit. Për gjatë rrugës Aleksandr Goga, nërko që forësit e policisë e shtetit kanë bërë të mundur në dalimin e autorve. Kjo zyre postare ndodhë thuj se për balë spitalit rajonal. Pra në kësaj zyre postare kryen pageset e pensioneve, nërko që pranohën dhe pageset e faturëve të ujtë të pishëm dhe të energjisë elektrike. Si pas e para prake nga punojnës policis të policisë të shtetit, dyshojnë se autorët kanë hyrë me forës të medisë të zyres postare. Me njëherë pas sinjalizimit të njëjarës e ndodhur, forësët policis e policisë të shtetit janë vendë ndjekit autorët grabitjes, duke bërë të mundur dhe arrestimin e tyre. Nga burimi e zyrtare mësos autorët e grabitjes, dyshojnë janë nga zona ishka në etës. Policia shtetit ka rritur së gostroj dhe parate grabitura, të kësa ka njësor e timet për zbardin e plot të rasit. Në lidhe me grabitin e ndodhur gjatorve të parat të mëngjesit një zyrë postare në lagjen të 2019, policia e shtetit bën me dije zyrtarisht se ka ndaluar dy autor të dyshuar. Ngjarja është regjistruar rreth orës 4:15 minuta të mëngjesit, ndërsa nuk jepen më tepër detaje për momentin për shkak të veprimeve hetimore që ende vazhdojnë.